Rëndësia e biografisë profetike të Hazretit Muhammedit pa që a qofë në bitë në kuptimin edhe përjetimin e islamit. Ardhja e madhe edhe njarjet e jash zakonsh shoqiruese. Më në fund, drita e pritur duke zbritur në botën e dukshme në mëngjesin e 20 prilit 571, që i takon datës 12 e rebjull e well, e hën si pas kalendarit hënor, pak për para lindjes së djelit, nga martesa Abdullah e Mine në i dha nder botës son. Me këtë nderim, po thuet gjitha kryesat u ruan me një gojë, mirë se erdhe o i dërguar i Allahut. Shprejhjet e gëzimit të dhe gjithë qenjes për këta ardhjet nderuar, me shfaqen e ti, mëshira Allahut shpërtheu mbi këta gjithësi, mëngjesët dhe mbramjet ndëruan gjyë, ndjenjat fituan thellësi, fjalët, bisedat, knaqësit fituan gjerësi, çdo gjë fitoi një kuptim, një delikatesë të veçantë. Idhujt u tronditën e u përmbysën. Në sarajet e Cirusit, qyteti i mbretërve persian, kullët dhe kolonat u shembën. Liqeni Save, që atëherë njerëzit e konsideronin të shenjt, si një baltovin dhune, u tha: Kjo shfaqje e realizuar në hapsirën dhe kohën e kësaj bote që bereqeti i pari daljes asaj qenje e fisnike. Ky bereqet e përshiu krejt gjithsi. A i vit u quajt viti i bollëgë. Kështu për njerëzit e zemrës, nata më qmuar pas natës kadrit, është pranuar nata e lindjes së të dërguarit Allah. Shprejhjet e shpërthyër nga zemrët e mbushura me frymzim dhe begatine zotërisë gjithsis të hapur atë natë si të rëndofilë, u përftuar një hi e shi të veçant vargjeve të poetve. Letë mos mundohet këtë lullishtarit u isë të rëndafilishten, dhe si një mi të rëndafilishtet u isë, një të rëndafil si fytyra jote kur s'ka për qelë. Me ardhjën e nderuar të ati të rëndafilit pa përsëritshëm, rrje dhe gjdo gjëje u ndërua. Shfaqet e mëshirës si kokra diamantesh, u përhapën në përgjithsi dhe zemrët e përmaluara për, për dritë, Gzim. Abasi, u mbytën në gëzim. Nga ibn Abasi, paqja Allahut qof mbi të është përcjell kështu. Hazreti Muhamedi, paqja qof mbi të, lindi ditën në Han, u bë profet ditën në Han. Emigroi nga Mekka në Medinë ditën në Han. arritin në Medinë ditën në Han dhe vdiq ditën në Han. Ishte ditë e Han kur duke bër arbitrim në qabe me spalve në grindje, e vendosi gurin e zinë vënd, Ditë në hën arriti fitore në bedrit dhe ditë në hën zbritja jeti, sot e përsosa për ju fëntua. Fakti që si një rindja, hijgjreti dhe migrimi i ti për në botën e përjetësis ka ndodhur pot ditë në hën, është shenjë rëndësisë kësaj ditë, si shfaqet butësisë dhe ashpërsisë hynore, emocioni i këzimit dhe ndëryri e hithërimit, hareje e festës me dhimbjet e vdekjes përjetohen së bashkë. Natën e bekuar kur i dërguar i Allahut paqja qof mbi të, e nderoi gjithsinë me ardhin e tij. Ndodhen disa ngjarje me karakter mrekullor. Disa prej këtyre janë këto. Si tregon Hazreti Mineja, ajo spati hequr mundime as gjatë shtatzenis, as gjatë lindjes dhe ndërsa i dërguari i Allahut po vinte në botë, pati vënë rre se prej saj kishte buruar një dritë që kishte ndryquar tërë vendin mes lindjes dhe perëndimit. Profeti, paqja qof mbi të, kishte lindur i pastër, duke mbështetur duart në tokë dhe kishte ngritur syt drejt qellit. Në atë çast, shejtani lëshoi një britm si asnjëherë tjetër në veten e vet. Kryqëzëtari i Iranit dhe kleriku Mubezan Pa në ndërse disa deve të lira, duke vëmë përpara një tuf kuaj shtë shpejtë, kaluan lumin tigër dhe u përhapën në tokat e Iranit. Lugina se më ve u përmbyt nga uj, dhe palati i Kisras u shembën 14 shtylla, u shua u azjari një mi vjeqarë në tempujt e Iranazve. Si qërfen Aisha, ishja, pa që Allah u të qovë mbi të, një hebre që mëre me trekti mek, natën kur ka lindur profeti, pa që a qovë mbi të, e ka parë lindje e yllit si shenjë të ardhjes në botë profetit, Pasta i ka shkuar në një kuvent kureshesh dhe i ka pyetur. O kuresh, a ka ndo një përjush që ti këtë lindur fëmi i këtë natë? Ata i janë përgjigjur, vëllahi se dim. E tere Hebreu u ka thënë kështu. O kuresh, nguliteni mirë në mandi atë që do t'ju them tani. Sonte ka lindur pe i kamberi i kosë më A i ka mes shpatullave një luth në gjyrë të zezë për zjerë me të verdhë dhe me qime të pranishmit në kuvend u shpërndan duke mbetur të mahnitur nga fjalët e hebreut. Kur arritën në përshtëpi, i treguan familjes fjalët e tij. Në disa familje gratë than: "Po, Abdullahit i lindi një djalë. Ati ia vuan emrin Muhammed." Burrat që i dëgjuan këtë fjalë shkuan në shtëpinë e hebreut dhe e pyetën: "Në Mekë pas ka lindur një fëmijë, a di gjë ti për këtë?" Pasi ju njoftova unë ka lindur apo para? u aktheu me të pyetur hebreu. Ka lindur para se të na thoshe ti dhe ja kanë vënë emrin Ahmed, i thana ata. Me kërkesën e ti, hebreu në qua në shtëpinë e Hazret e Mines. Hazret e Mineja u atregoj të birin e bekuar. Me par të parë lythin në shpatullën e fëmijës, hebreu t'i ratë fikët. Kur erdin vete, e pyetën. Shpate? Hebreu u tha. Vëllëhi, Tashmë profetësia i ku nga duar të bive Izraelit, edhe libri i ku. është shkryuar se profeti i fundit ka për t'i vrar bitë e Izraelit dhe du t'u arzoj dignitetin për iftrinjve të tyre, kurse Arabët me këtë profetësi do t'arin ndërë dhe dignitet të madhë. O kurejsh, gëzohuni se valahi, ju do t'arin një forcë që do t'njihet nga lindja në përëndim. E gjithë popullësia e Mekës që gëzuar për lindjen e të dërguarit Allahut paqja qofshë mbi të. Madje e bule hebi i dha lirinë sklavës së tij, Suwaybe, e cila i dha lajmin e gëzuar të lindjes së të nipit. Lidhur me këtë ngjarje më vonë, Abasi, paqja Allahut qofshë mbi të, tregon kështu. Një vit pas vdekjes e pash e bule hebi në ëndër, ishte në gjendje të keqe. E pyeta Si po të trajtoj, e bulehebi u përgjigjë, me që i dhash lirin, së e jebes nga gëzimi për lindin e Muhamedit, ditë te hana, vuetja, me letësohet pa, atë ditë fraskoj me ujnë që mburon nga kjo vrimë me zgishtit ma dhe kishtit treguës.